Dy të vdekur dhe një i plagosur është bilanci një aksidenti rrugor në autostradën Tiranë Durrës, teksa automjeti tip BMW seria 5 me targa CZ442BJ, që drejtohej nga shtetasi Artur Ziu, 50 vjeç, banues në Durrës, ka dalë nga rruga. Ndodhem në autostradën Tiranë Durrës, pranë fshatit Maminës, pikërisht në këtë vend, siç duket edhe pas meje, është konsumuar një aksident tepër i rëndë me pasojë tragjike, një mjet BMW seria 5 ka dalë nga rruga dhe për pasojë kanë humbur jetën dy persona që ndodheshin si pasagjer dhe është plagosur rënd drejtuesi automjetit. Viktimat janë shtetasit Flamur Muka, 45 vjeç, Muhamed Buzi, 65 vjeç, të dy banues në Durrës, ndërsa ka mbetur i plagosur rënd dhe drejtuesi i mjetit. I plagosuri është dërguar me urgjencë në spitalin e Durrësit, ku mësohet se ndodhet në gjendje kritike për jetën. Trupat e pajetë të dy viktimave janë dërguar në morgun e spitalit të qytetit në pritje për të tërhequr nga të afërmit e tyre. Burime pranë policisë pohojnë se shkaki këtij aksidenti të rënd të ketë qenë shpejtësia te normave të lejuara, ndërsa ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të aksidentit.